Mbi situatën e gripit të shpendëve në vendin tonë, në 24 orë të fundit nuk ka pasur raste të reja të konfirmuara. BOEM e dije në njoftimin e datës 4 mars të publikuar nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural. Por kjo deklaratë nuk rezulton në vërtet. Para ditën e sotme në flak të Tursit është mbyllur një stabiliment për mbarritjen e shpendëve pasi kanë ngordhur si pasojë e gripit të shpendëve. Zonë karantinë, ndalohet hyrja. Tabela e vendosur në hyrje të këtij stabilimenti konfirmonte paralajmërimin e bërë një ditë më parë nga shoqata e konsumatorit shqiptar. Në teren, ndodhi edhe drejtuesi i sektorit të shërbimit veterinar Durrës, Dario Nasho, i cili nuk ka pranuar të flasë rreth situatës. Ndërsa inspektorët e AKU-s kishin nisur kontrollet në banesat pranë stabilimentit, ku nuk ka mbetur më asnjë shpend. Duket se ky nuk është i vetmi stabiliment në Flak që merret me mbarritjen e shpendëve, i cili po përballet me këtë problematik. Të friksuar për të folur përpara mikrofonit, banorët e zonës tregojnë se gripi i shpendëve është përhapur duke prekur edhe zojsht apo pulat që kanë në banesa, të cilët kanë ngordhur, ndërsa nuk ofrojnë siguri për produktet që tregtohen, pasi mund të jenë të infektuara.